Përshëndetje gjithëve, unë qëmë Keris Babliku, jam 16 vjeqë, banoj në qytetin e Korçës, aktualisht vazhdoj studime në Gjimnazin Lajë Qirinqi. Lëndët e mija të preferuara, shkencat natyrore, kimia sidomos. Kurse në qofë se flasë për pasionet, që në moshën 7 vjeqare, kur hyra për të parë në një kurs kërcimi, pata mundësin që të shioj vazhdimisht dhe vazhdimisht magjinë e skenës dhe mund të them që jam marrëzisht e dashuruar me të. Kur isha 9 vjeç, shipa për herë të parë në puante, por gjatë gjithë kësaj kohe kisha mundur të eksploroja të gjitha zhanerat pak a shumë të kërcimit. Aktualisht jam pjesë e ansamblit Skënderbeu të qytetit të Korçës. Këto për kërcimin. Më pas kemi pikturën, unë adhuroj shumë të pikturoj. Kjo ka filluar që në kopësht, si gjithë fëmijët e tjerë, më pëlqente shumë të pikturoja. Nuk e di çfarë më ndante mua nga fëmijët e tjerë. Po kjo tregon që çdo fëmijë është artist dhe vetëm ai që dëshiron të mbetet i tillë, mbetet i tillë. Gjithashtu kam marrë pjesë edhe në festivalet e fëmijëve, duke kultivuar kështu pasionin për këngën. Mund të them se kam rreth 3 ose 4 vite që merrem me kitarë dhe edhe këtë e adhuroj jashtë masë, dua të mësoj edhe në një instrument tjetër, po të shojmë. Gjithashtu edhe me aktrimin ka pasur disa eksperienca të vogla por shumë të këndshme, si në teatrin e Korçës edhe në televizion. Dhe tashmë jam pjesë Stand Up Albania, që ka qenë një eksperiencë shumë e bukur që nga fillimi e deri tani. Mora në fat për tjerat flasim sot orën 6 në live në Instagram tek Stand Up Albania. Kjo ishte. Ju dua. Përpafshim.